Besoj nuk ka njeri që nuk është abitur e skandalizuar nga faktet kokforta, cilat as Ristani me rrugaçërinë ordinere e as përfaqësuesit e Partisë Demokratike me deklarata politike nuk i mbulojnë dot. Katër qendra rezultojnë me më shumë flet se zgjedhës, ku vetëm njëra prej tyre ka plot 21 flet më shumë se sa zgjedhës. Ku dy thyra e të çara nga ku dalin vota të pafutura në zarf, apo zarfi i fletëve të pavlefshme zhduket nga kutia. Thuaj se në të gjitha qendrat e votimit mungon kodi i 5 i sigurisë. Ai që do duhet mbyllte hapësirën nga ku zgjedhësit futën fletën gjatë procesit zgjedhor, por që tashmë është hequr për të lënë hapur atë hapësirë dhe për të hapur rrugë ristanizimit kutive me vota shtesë për kandidatin e Saliut. Ky proces është ilegjitim, manipulativ dhe spekulativ. E si i tillë, nuk mundet dot kurrësi të legalizojë vjedhjen e zgjedhjeve në tavolinën e pushtetit, sepse ne thjesht nuk do e lejojmë. Ju faleminderit.